Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, me emrin e Perëndisit gjithëmshirshëm më shpëlot, ne lutemi vetëm atij dhe madhrojmë atë në mënyrën që atij takon ti lutemi e të madhrojmë. Le të shohim tjetër se çka ju kam lajmëruar në lidhje me Imran Husein. Kohëve të fundit është duke bërë bujë në gjitha rrjetet sociale. Tani ai me veti i ka dhe hakerët e kibernetikës ruse. Përveç të atyre nga lindje e largët, kurse sërbët i ka përkthyesit më besnik në Balkan. Por më rëndësishmje është të ju tregoj se pas takimit të ti me Aleksandër Dugin, ky i ka ndryshuar interpretimet e ti për përfundimin e historisë, pasi ky na flet shumë për shenjat e ditës së kiametit. Të them pak ma troqë. Këtë imam e ndjeki prej vitit 2008, kushtu që jam i njohër me veprimtaritë e ti, por edhe me librat e ti. Më vjen shumë këtë, me këtë se që ka ndodhë në Ukrajinë, por në besoj se agresioni i regjimit Putinit mbi një shtetë sovran, me një qeveri demokratike, pas një pretekst, vetëm për shkak se me propagandë djallë i shrejtoni, në emër gjoja Rusisë Tsariste do të mund t'i fsheh korrupcionin, krimet e ti që nga Petersburgu e deri në Kremlin të Moskës, avanturat e ti në Çeçeni. Gjorgji Krime, Siri, të sundoj Rusinë si diktator, ku dëshiron të marrë të gjitha resurset natyrore të Ukrajinës, e gjithat pozicioni Turqisë pro-Ukrajinës i ka zhveshur shqyrë zotit lakoreq të gjitha gjendët e shërbimeve sekretet Moskës dhe Beogradit në mjediset shqiptare, të cilët për veprimtari subverzive i kanë xhamiat, islamska zajednicat, partit politike dhe media që kontrollohen për tyre, që ju kam informuar të këtë dokumentar, shqiptarofobia e paganëve. Shqiptarofobia, nuk ka islamofobi, ka shqiptarofobi, shqiptarofobia e paganëve të fesë Bagdad. Imran Husein, sot u po i famshëm edhe në Serbia, sepse kjuna fletë për një aleans të shteteve të ashtu quajtëra islame dhe shtetit të madhë, Rusisë Tsariste. Kure përmend këtë aleans, ki hoqë nga që një dodi ka harruar se shtetet më të mdoja arabe dhe të ashtu quajtëra islame, duke filluar nga Egjipti, Libia, Siria, Iraku, Irani dhe shumë të tjera prej shekullit të kaluar, kanë qenë aleans me Rusinë, me Moskën që nuk është diçka e re, dhe si që dini edhe vetë, kjo aleans këtyre shteteve u solli shkatërrime, varfëri dhe mjerim. Imran Huseini tani e preferon një aleans, por duke i bërë blasfemi i Kuranit me interpretimet e tij politike, që të shpërthejnë bombat nukleare vetëm e vetëm, që të realizohen ëndrat e sëmurat të sehrit të ti, me mendje të krisën nga bota latine. Është interesant, saher që Erdogani, presidenti i Republikës së Turqisë, e ban një protest politik, ki misionari Moskës e ndërron interpretimin në lidhje me Konstantinopojën dhe shkatërrimin e Turqisë e profetizon me qlirimin e Stambollit nga ushtarët e Imam Mehdiut në aleancë me Rusinë. Këndyrekte gömdük, Besler Deresi'nde gömdük, gömmeye de devam ediyoruz dedik. Sesi
bir olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Kur'an ju kam lajmëruar me lidhje me Imran Husein, ashtu quajt rrit sektor të anefizmit dhe vehabizmit, ju kanë ligjëruar në përxhamia dhe u patën mbushur ju çubin me 72 ri dhe halldupëve të xhehenemi. Ju kanë imponuar ilahi për Palestinë. Thirrje. Lere që nuk ekziston në Kur'anin famlar, nuk ekziston as në hadithe, por është në dëm të interesave tona si shqiptar në gadishullin ilirik. Janë antishtetrore, por njerit u ahumbin shqiptarve të rinë të pa informuar vullnetin për jetë. Duke manipuluar me fëmijë, sikurse me pasqen shqiptarët në luftë me shtetin e Izraelit e jo me Serbinë. Kusulmet mbi historinë, gjuhën shqipe, kulturën shqiptare dhe në përkëmbja herojt ton Gjergj Kastriot Skënderbeut, në emër të muslimanizmit sektor kanë qenë fokusi i tyre kryesor për ta kallëzu se si shkohet në xhenet, xhenet. Gjë që ka qenë propagandë politike sektore, për ta deshqiptarizuar shqiptarin nga gjenë dhe shpirti i ti, krejtësisht në kundërshtim me mesazhet e Zotit në Kur'anin famlar. Dhe zon po lam, selam, kudo që po mërni frim, në tokën e shtirë si djepi dhe, miru pafshim.